Adoriam să duet mai buri veu, să vă zicem ciudicat. Poate să stau timp. Publicul ca avem dosuri. Publicul ca avem dosuri. Që në mes Tlevis Qapjes dhe Mirës shtëpin përfundimisht e lëshon sonte duke hek dorë përfundimisht nga çmimi është Mira. Mira m'bjall shumë keq. Këtu përfundon rrugtimi jot në Ecë Majo. Këtaj me o përshëndet me banor dhe t'presim studio, Mira. Bravo, dhe një lojë dështuar ekspertë. Bravo, Adisa. Ja kem bërë shërën. Shërën. Dhe tani. Jo, me që këta po thoshen Luiz Illi, Luiz Illi.